Rënësit e shkollës drita në Rubovc të Lipjanit vijojnë mësimet në kushte që nuk janë të përshtatshme. Këta nxënës nuk kanë ujë, nuk kanë ndriçim të mjaftueshëm, përballen me mungesë të hapësirës dhe mbi të gjitha, ballafaqohen me pluhur të dëmshëm të qymyrit që përdoret për ngrohje. Po ashtu, këta nxënës ballafaqohen edhe me mungesë të mjeteve të konkretizimit. Po mungojnë shumë sana, për shembull, nëse në një shkollë më të re, shumë pas kushtet më mirë, nuk është çuplon si ç'është bëhet këtu, pas të tia shkon më një vet. Nuk është që nuk pastrohet shkolla, se pastrohet çdo ditë, po prapë se prapë shkolla është e vjetër, muri vetë se ka fillu me më prish edhe të gjithkohës është plon edhe na pengon kjo gjatë dhomës. Kena praktikë ose diçka janë shumë vështira se nuk mujna me praktiku asnjëherë, as në kimi, as në fizikë, as në shkencë, nuk mujna me praktiku as eksperimentet që i kena ato. Është shumë arru me kuptu teorinë në këto kushte që i kena. Prandaj edhe për neve është shumë vështirë për me konë dhosa dhe shumë atë mirë se që shënë në përshkolla tjera. Edhe mësimdhënësit shprehen se mbajtja e mësimit në këto kushte është e pamundur me gjithë punën që bëhet. Kjo është te uji, problemi më i madh, sepse nxënësat janë të obliguar të bëjnë ujin prej shtëpia. Po ngroja zakonisht është me druve qymyr dhe lirohet shumë monoksidi i karbonit. Shpesh që i vjen era jemi të obliguar me sjell dritaret, por edhe kur i hapim dritaret na tymi që del pjo gjasheve kur fini edhe fut mrena. Aqe së tërgjëtruar, sa që gjdo përpjekje për mirë mbajtje është mjaft e fështirë. Qoftë dyshemeja, platoja, muret, ndriqimi, ngrohja, dhe janë kushte mjaft e fështira, mirë po, këto kushte ne mundohemi me ja dalë, që në zënë si të arrinë rezultatet që për cilat edhe vinë shkollë. Drejtues të shkollës thonë se i kuptojnë shqetësimet e nxënësve dhe mësimdhënësve, por edhe të prindërve për këto kushte, por kërkesat e bëra për të ndërtuar një shkollë të re nuk ishin marrë parasysh deri tash. Unë jam që 3 vite, veç tash është viti i 4 si drejtar të shkollë, edhe drejtorët tjerë kanë bo kërkesa, mirë po që 18 vite nuk është ndërmarrë asgjë. Do të marohet, sa do të marohet nesër, rrymat politike, apo nuk di qka është në pytje, mirë po, detasht nuk ka pasur një hap tilë, dhe e në tamë. Por duket se ky problem me në fund do të zgjidhet pasi që komuna e Lipjanit do të ndërtoj një shkoll të re. Ndërtimi është duke u bërë në fazën e dytë dhe se kjo shkoll do t'i plotësoj të gjitha standardet. Ne përmendomi që të kryet puna sa më shpejt, kemi nisë kërkesën për procedurë prokurimi për fazën e dytë. Dhe tash varet se si do të zhvillohet procedura prokurimi, ta do të ketë ngjecje në drejtim dhe besoj shumë që një firmë serioze nëse do të ketë fatin me ndërtu këtë pjesën e dytë, mund do dhe që edhe me një shtatë futbolat bati edhe shkollë e Rubovcit, edhe pse shkollë me e madhe dhe kërkon punë më të mëdha. Por, nuk është vetëm shkolla e Rubovcit që ka probleme. Është edhe kjo shkollë fillore e fshatit Breguizi, po ashtu nga Lipjani, e cila është ndërtuar 40 vite më parë që nuk ka pasur investime. Edhe këtu mungon infrastruktura shkollore, nuk ka sala, ujë të pijshëm e për laboratorët, as që bëhet fjalë, thonë mësimdhënësit dhe prindrit. Po, aty e pa që shkolla është shumë e vjetër, muret janë vjetrat prishën e dritaret, po ashtu ndryqimi nuk është, ngroja është me qëmër, është e dëmshme, është pluni, është gjithçka që nuk është e mirë për neve. Kushtet në këtë shkollë nuk i përmbushin as pak kriteret për ndimin e mësimit. Të fillu për viteve të dhejta kërë ndërtu kjo shkollë nuk i mbërë mojë investime në këtë shkollë, absolut. Sa e përket e higjienës janë katastrofë, më thonën. Nuk i përmbush as pesapu me kushtet për mësimit. Drejtori arsimit në Lipjan, Rasim Hasani, premton se edhe për banorët e fshatit Breguizi do ta kenë shkollën e re të gatshme në shtator. Ai thot se këto dy shkolla do të ndërtohen me buxhet të komunës. Po sigurisht ngritja e cilësisë kërkon para kushte,
sidomos te infrastruktura në këtë drejtim Bregu i Zi ka po ka një shkollë mjaft vjetër, mjaft të harxuar kushtimisht më thonë, dhe tash ne kemi fillu vitin e kalum dërtimin në një shkollë të re, një shkollë të bukur pa fshat, dhe besojmë se me përfundimin e ndërtimit të asaj shkollë do të krijojmë kushte shumë të mira për arsimimin e tyre fëmijëve të fshatit Bregut Zi. Me përmirësimin e kushteve atmosferike do të fillojë edhe pjesa e mbetur, dhe ne shpresojmë shumë se me një shtator nxënësi do të jenë shkollën e re. Zyrtarët e arsimit në Lipjan kanë thënë se ndërtimi i këtyre dy shkollave buxhetit të komunës do t'i kushtoj 490.000 euro,